Tavën linës mi pas ma fështirë mi mri senet. Me hongër ma pak. Ah, gjithë jetën me mamin, me babin. Do vazhdosh, do jetosh me mamin, me babin, gjithë jetën? A ishim len gruja, po? Ma mirë është me shku me jetu vetë. Po me ndoj mu dapre, se mos një përparon ma shumë. Kur i ki gjithë ditë këtu, ndodhë dhe si takojnë ka njerë, ka një ovë, ka dy ovë. Po mës me qenë, unë e kom shokë që si jetojnë me print edhe i takojnë ma shperë se unë. Si të kanë thirë kur ishe i vogël, marë me bamin? Në telefon, jo kështë. Po, bim ka thirë, cimci. Kilipinq. Po, vërtet. Edhe kilipinq, edhe cimci. A nona së më ka thirë, kom shku vetë. Ku ti kanë gjarë ledri? Nonës. I ka edhe prej me, i ka edhe prej gjerit. Në të vërtet, me karakter ishtë si Daja i vetë. Si Genci. Ka një dashuni për njerëz, njësej si hala vetë, të më thamë, ishtë mirë, po kështu si në fizionomi si nana jeme. Po! Deri këtu! Bust. A Gron, cila ka qënë ndjesia e parë kër e ke marrë ledri në dorë? Nuk po di... Asë po di që shme e përshkru, po te për jëmë pasë. E ka qenë e përzime se gjatë lindjes ledrit Gjere ka pas një problem. Edhe më ndej, gëzimi shumë i madhë ka qenë që ledri, po gëzimi ma i madhë ka qenë që dytë u këthin të shpia. Edhe, do të thotë, edhe unë më kujtojtë aty para spitalit, kërë kemi prit bilje, kemi një foto. Bashkë komplet ka pas qenë edhe agja prej Belgjikës. Edhe, tepër, pa takzu, s'gudzoj isha me e kapë, në fillim se u tutë qa që po më rrëshet prej dora që po. Po kujtemi ju që më i parë me babin tënë, cili ka qenë? Kur u këthy pjo shtris me mës teqe. Nështë adhe, ka qenë shumë interesant. Kur këm qenë unë e ushtarë, edhe hera parë që patë nërë Gjeri me ledrit, unë e hera parë njetë i rëshova mës teqet edhe i preja flok qelë. Edhe plus me kapuq, edhe tash aty ishim 1000 ushtarë në pistë rënditun, e familjarët kishin ardhë, a ishte aje betimi. Edhe, dhe thotë, s'po di, asë unë e vetë vetën, nuk isha mujtë me gjetë. Asë këta s'mu ishin me gjetë, ka qenë Gjeri, edhe ledri i ka ikë Gjerit edhe ka shku drejtë të unëm, ka gjetë, midis 1000, babi, ka qenë asë 11 mujsh, hala një vit nuk e ka pasë. Me qënë se ledri do bëjtë baba, kam ca pytje për ledrin dhe për Agronin, por që duat më tregosh, e ndronë të ledrin natën Agroni, apo jo? Po. Po? Po. Ti do të ndronë shdoqë në tënde? Derin 12 une isha gjatë tanë ditës me ledrin, se Agroni punon të. Pas orës 12 natës, Agroni ka qenë. Do të bështi këtë gjë me gocën tënde? Po, normal. Me ndonë mami që do të bëj ledrin? Në rrasës e bën ledri, vjen të nana, nana, ndroje! Ja, ja. Nëjse gjatë javës njerë dy. Qëfar e bën një baba të mirë? Përkushtimin ndaj familjes, me qenë gjithmonë kur ka nevoj dhe t'i mbroj. Baba i mirë. Baba i mirë duhet me qenë si une. Po. Ja të deshna me thamë, duhet me qenë si Agroni, me dhanë shumë dashuni dhe me kërku shumë pak. Agroni kërkon shumë pak. Për qëfar tiparit dhe karakterit e ledrit, jeni mirë njohë zotit? Për mirësinë dhe dashunin që ka ndaj njerëzve. Jo vetëm ndaj familjarve, ndaj njerëzve. Dhe për respektin që ka ndaj tjerëve. Dhe të thotë, gjithë njerëzit që flasim, kushtë e ka njoft ledrin, thojnë, ne kemi mendu se si zakonisht si këtab njerëzit e famshën që jenë të kanë këtar, në pak si mendim dhaj. Ne kemi mendu që është mendim atë kur ka nejt me të, dhe thotë, ju ka ndru komplet mendimi edhe e kam pa që me të vërtet din me respektu